Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Ju uroj dhe sot një ditë mbarë për mes valve të Radio Ngjallja, si gjithnjë në FM 88.5 MHz në Tiranë dhe në Durrës, në FM 93.4 MHz në Elbasan, në Fier në FM 98.7 MHz, si dhe në Korç në FM 88.7 MHz. Sot në rubrikën i ftuar i ditës me mua në studio është At Emanuel Lusha. Patër përshëndetje dhe mirë se erdhët sërish në studio me ne. Përshëndetje. Ju faleminderit që pranuat sërish të jeni me ne në studio, At Emanuel. Me Pater Emanuelin do të flasim për misteret e kishës, në veçanti për pendim rrëfimin. Duke nisur nga pyetja e parë, çfarë janë misteret dhe në veçanti pendim rrëfimi? Në traditën dhe në adhurimin ortodoks, misteret përbëjnë një numër të ceremonisht të shenjta të themeluara nga Zoti ynë Jezu Krisht, disa prej të cilave drejt për drejt nga ai, si pagëzimi, kungimi dhe të tjerët indirekt nëpërmjet apostujve të tij të shenjtë, të cilët i themeluan në bazë të fjalave dhe veprave të mësuesit të tyre dhe në udhëheqjen e shpirtit të shenjtë. Këto mistere të shenjta ose rituale janë të nevojshme dhe janë gjithashtu dhe shenja të prekshme të hirit hyjnor, i cili vepron në mënyrë të padukshme me anë të një energjie të mbinatyrshme në shpirtat e besimtarëve të sinqertë dhe të devotshëm. Meqense janë themeluar nga vetë Krishti, drejt për drejt apo si indirekt, si mjete të transmetimit të hirit, ato janë të domosdoshme për të përjetuar një jetë me Krishtin në shpirtin e shenjtë. Por duhet kuptuar që energjia e shpirtit të shenjtë nuk është mbyllur vetëm në këto ceremoni ose mistere të shenjta. Ajo mund të veprojë edhe jashtë misterëve. Misteret janë shenjë të dukshme të hirit hyjnor, dhe si të tillë ato kanë dy aspekte, ato të jashtëm dhe të brendshëm. Pjesa më e madhe e misterëve përdor gjëra materiale si end së frymës së shenjtë. Dhe duke bërë kështu, kisha në fakt është frymëzuar nga mishërimi ose trupozimi i Zotit, i cili u bë mish për shpëtimin tonë. Kështu që mund të themi që Jezu Krishti është misteri i parë i pranisë së Perëndisë së botë. Kisha vet është një mister, duke e bërë reale praninë e Trinisë në botë. Gjithashtu duhet dalluar e fizikateti i misterit, kjo do të thotë që ai në vetvete është një fuqi autentike hirëdhënëse prej efektshmërisë së misterit. Kjo do të thotë se është pranuar kjo fuqi hirëdhënëse nga ai që ka marrë misterin. Misteret janë mënyra që veprojnë në mënyrë të pagabueshme me anë të hirit mbi ata që vijnë tek ata, shkruajnë etrit e lindjes. Por frytshmëria e tyre tek besnikët, pra fuqia e tyre rinovuese dhe shpëtimtare, varet se sa dënjësisht afrohet personi ose besimtari tek misteri. Një afrim i padenj mund të shkaktoj jo falje, mëshirë dhe drejtësim, por dënim. Hiri nuk ndërhyn në lirinë e njeriut, nuk vepron mbi atë në mënyrë të pakundërshtueshme. Shpeshherë nuk marrim nga misterët ato që mund të japim, dhe kjo ndodh nga që zemrat e tyre nuk janë të hapura për të pranuar hirin, ose ata nuk e ruajnë dhuratën e Perëndis që kanë marrë në botë. Misteri pendim rrëfimit është një nga 7 misteret, dhe është një mister shumë i rëndësishëm, mbasi besimtari ofron pendesën e mëkateve të tij. Falja e mëkateve dhurohet nga mëshira e Perëndis nëpërmjet ndërmjetësisë së një prifti të kishës, sipas premtimit të shpëtimtarit ton. Në këtë mister kurohet dhimbja shpirtërore, pastrohen pa pastërtit e shpirtit, dhe i krishteri, mbasi ka marrë falje në mëkateve, bëhet përsëri i pafajshëm dhe i sheqëtëruar ashtu si doli nga ujrat e pagëzimit të shenjtë. Për këtë arsye, misteri pendimit është quajtur dhe i lat shpirtëror. Mëkatet, të cilat zhysin një njeri poshtë, të cilat ja errësojnë mendjen, zemrën dhe ndërgjegjen dhe verbojnë vizionin e tij shpirtëror, duke bërë të pafuqishëm vullnetin e tij shpirtëror. Të gjitha këto azgjesohen në pendim, dhe lidhja gjallë me kishën dhe Zotin Perëndi restaurohet përsëri. Me ndërgjegjen nuk mund të tallesh dhe as nuk mund të bësh të hesht. Ndoshta për pak kohë mund të mos e dëgjosh atë, por vjen çasti kur ajo nis të ngrej zërin dhe të përsërit me forcë: je fajtor. Sikundër është e pamundur që t'i thuash ndokujt që është plagosur: haroja atë që të ka ndodhur, s'ka gjë. Po kështu është edhe në rastin kur duhet të këshillojmë dikë që është plagosur mendërisht nga mëkati. Ndërgjegja pikërisht është zëri i Zotit në mendje, në shpirtin dhe në zemrën tonë.
Gjithashtu rrëfimi ose pendim rrëfimi është një nevojë psikologjike për çdo njeri, veçanërisht për të rritë. Po përse është një nevojë? Nga njëra anë ekzistojnë mëkate konkrete që krijojnë ndjesi faji. Nga ana tjetër ekziston një sër shqetësimesh, konfliktesh, dyshimesh që turbullojnë zemrën që zgjen nga këto arsye. Kur zemra është hermetikisht e mbyllur, ekziston rreziku që ajo të coptohet. Njeriu ka nevojë të hap zemrën e tij, të shfaq të fshehtat anët e fshehta të saj e të çlirohet prej shqetësimeve që e mundojnë. Në fakt, Patër, kush ishte ai që e themeloi këtë mister? Themelimi i misterit, Zoti themeloi misterin e pendimit mbas ngjalljes së tij kur ju shfaq nxënësve të tij dhe u tha: "Paqe mbi ju." Dhe si tha këtë fryu mbi ta dhe u tha: "Merrni frymën e shenjtë. Atyre që dua falni fajet, u janë falur, dhe atyre që do t'u ambani, u janë mbajtur." Për më tepër, edhe para kësaj, Krishti premtoi dy herë për këtë mister. Herën e parë, ai tha apostullit të shenjtë Pjetër, kur ai në emër të gjithë apostullëve e rrëfeu atë bir i Perëndis. Dhe Zoti i tha: "Edhe do të jap kyçet e mbretërisë së qeve, dhe çfarë do të lidhësh në tokë, do të jetë i lidhur në qell, dhe çfarë do të zgjidhësh në tokë, do të jetë i zgjidhur në qell." Herën e dytë këtë autoritet ai ia dha të gjithë apostullëve të tij të shenjtë. Pse rrëfimi bëhet përpara një prifti? Përse para një prifti? Në kishën e vjetër të krishterët rrëfenin mëkatet të tyre haptazi, para gjithë kishës. Njëri tek tjetri përfshir edhe priftrit edhe peshkopët. Për arsye të rritjes së kishës, rrëfimi publik ndryshoi. Por prifti i kishës paraqet jo vetëm Zotin, por gjithë anëtarët e kishës. Kështu nëpërmjet misterit i penduri pajtohet jo vetëm me Zotin, por me gjithë anëtarët e kishës, nëpërmjet priftit. Prifti nuk është si një gjykatës, por si një dëshmitar për sinqeritetin e të penduarit. Për këtë arsye në praktikën ortodokse, prifti nuk qëndron përballë të penduarit, por të dy së bashku janë përballë ikonës së Zotit Krisht. Dhe prifti nuk thot unë të fal, por Perëndia të ndjeft. Po përsëri, përse para një prifti? Dhe shumë herë bëhet pyetja, për përse nuk mund t'ia them këto një miku ose familjarëve të mi? Njeriu mund të flasë për mëkatet e tij edhe me miq, apo me një njeri të familjes tek i cili ka besim. Por njeriu nuk çlirohet, nuk letësohet nga barra e fajit dhe mëkatit. Duke treguar zinxhirët që të mbajnë lidhur, kjo nuk do të thotë se je çliruar prej tyre. Duke i rrëfyer plagën një mjeku, kjo nuk do të thotë se u shërove. Duhet të shkosh tek mjeku specialist që të shërohesh plotësisht. Për sa u takon plagëve shpirtërore, vetëm ati shpirtëror ka të drejtën nga Perëndia të japë ndjesën e mëkateve. Për këtë arsye mund të jetë çlirim vetëm në rrëfim, dhe kështu mund të jesh i sigurt se u fale nga Perëndia. Kujtojmë pak fjalët që Zoti u tha nxënësve të tij kur u dha këtë pushtet apostujve dhe pasuesve të tyre: "Kujdo që dua falni mëkatet, u janë falur atyre. Kujdo që tua mbani, u janë mbajtur atyre." Pra me rrëfimin shpirti çlirohet nga prangat e mëkatit, shërohet prej plagëve, pastrohet nga njollat, fuqizohet, bëhet i tërë i pastër si kristali dhe i bukur si zambaku. Asgjë tjetër nuk mund t'i falë njeriu paqen e shpirtit, sikundër na afron ky mister njëri dashës i kishës sonë. Por ka edhe një të mirë të tretë që lloron rrëfimi para një prifti ati shpirtëror. Është pikërisht drejtimi. Çfarë do të thotë kjo fjalë? Ashtu si mjeku pas ndërhyrjes kirurgjikale do të jap ilaçet e nevojshme dhe udhëzimet e duara që pacientit të mos ketë ndërlikime të reja dhe ndotje, po kështu dhe ati shpirtëror do të na drejtojë se si të shmangemi në të ardhmen rënjeve dhe rrezikeve dhe si duhet të përballojmë problemet të ndryshme tonat, vështirësitë e përpjekjes sonë shpirtërore. Madje edhe do të kemi mundësi të diskutojmë së bashku për shumë çështje, të këshillojmë këshillin e tij për gjëra që na shqetësojnë, njerëzit me cilën kemi të bëjmë apo për planet tona për të ardhmen. Është me të vërtetë një bekim i pakrahasueshëm për çdo gjë, dhe veçanërisht për një të ri që hyn në jetë të afrohet në misterin e rrëfimit. Sa e kanë provuar e din fare mirë një gjë të tillë. Patër, rriti si realizohet?
Misteri pendim rëfimit përbën nga dy veprime themelore, një rëfimi mëkateve nga personi i penduar para priftit dhe dy lutja e faljes dhe zgjidhja e mëkateve e thënë nga prifti. Ky mister është quajtur gjithashtu misteri rëfimit, do më thënë rëfimi mëkateve përbën vetëm pjesën e partë të ti, dhe kjo të regon e rëndësin e zbulimit të sinqer të fajve dhe mëkateve. Rëfimi që huët më zë është shpreje e pendimit të brendshëm, rezultat dhe të rëgusi ti. Dhe qëfar është pendimi? Pendimi nuk është vetëm ndërgjegjësimi për mëkatin, ose thjesht një njohje e vetë vetës i padej. Nuk është asnjë keqardhje, ndonë se të gjitha këto aspekte përfshihen në pendimin. Ai është më tepër një akt i një dëshire për ndrejhje, një vendim, një dëshire fort për të bërë ballë të gjithave prirjeve të liga. Dhe kjo gjendje e shpirtit është e bashkuar me një lutje për ndihmën e Zotit në këtë betejë kundër prirjeve të liga. Një pendim me gjithë zemër dhe i sinqertë është i nevojshëm, që efektet e këtij misteri të mos shtrihen vetëm në heqjen e mëkateve, por që të mund të hyjë në shpirtin e hapur shërimi hirëdhënës, i cili nuk e lejon shpirtin të zhytet përsëri në lumin e mëkatit. Hënja me zë të lartë të mëkateve dhe rënja para atit shpirtëror, pra rrëfimi i mëkateve, tregon që me anë të tij është mundur krenaria, burimi kryesor i gjithë mëkateve, dhe dekurajimi dhe humbja e shpresës për ndrejtje dhe shpëtim. Tregimi mëkatit e afron njeriun pranë momentit të helljes së këtij mëkati larg vetes. Ata që do t'i afrohen këtij misteri duhet të përgatiten për të me lutje, agjërime dhe me shqyrtim të thellë të vetvetes, me qëllim për të zbuluar dhe njohur mëkatet. Mëshira e Perëndis vjen të takojë të krishterin e penduar nëpërmjet buzëve të atit shpirtëror, duke treguar që ati qellor i pranon të tërë ata që vinë tek ai, ashtu siç bëri me djalin plankprishës dhe me publikanin e penduar. Unë do jap një histori të shkurtët nga një dëtar, nga një i ri i cili u pendua dhe u rrëfye. Lexojmë detajin e këtij djali të ri besimtar. Sot pas dite bëra një rrëfim të përgjithshëm të jetës sime. Diçka flet brenda meje me gëzim. Gjithçka është e mbushur me gëzim e lumturi shpirtërore. Qëndrova për gjysmë ore në rrëfim para atit tim shpirtëror. Sa shumë hapa të gabuar në rrugën time, sa shumë rënje dhe frikëra, sa shumë mëkate të vogla, por edhe sa të tjera mjaft serioze. E hapa zemrën time me shumë besim dhe sinqeritet. Asnjë njeri deri tani nuk më ka njohur kështu. As nëna ime, as edhe miku im më i mirë, ishim të dy me atin shpirtëror, përfaqësuesi i Krishtit dhe unë. Shpirti im i lodhur, i plagosur dhe i plagëndosur për dhe. Dhe fola, i thash të gjitha më pandon një ngurim. Nuk doja të mbaja asnjë njollë, qovë të vogël në veshjen e shpirtit tim. Më ndukej se ndodheshe në Golgotha, i ulur në gjumi nën këmbët e Krishtit të kryzuar. Fillova të rishikoj tërë paullësitë e mia dhe vazhdova deri në fund me buzët që më dridhshin. Kur mbarova, mora frymë thellë. Ndjenja sikur do të më binte tavani, por sapo thash mëkatova, prifti nisi të flasë me ton të ëmbël dhe fjalët e tij më dukeshin si një melodi e bukur që mbushte shpirtin tim. Kur dola nga dhoma e rrëfimit, mu dukë se bota kishte ndryshuar e gjitha. Dielli kishte një shkëlqim tjetër të ri dhe zojt nuk kishin kënduar ndonjëherë me aq gëzim. E gjithë jeta ime ishte e qeshur. Një peshë e rënd ishte larguar nga zemra ime dhe tani merrja frym lirisht. Thell, sikur të qesh zgjuar nga një ëndër e gjatë dhe e lig. Cilat janë pengesat për rrëfimin? Rrëfimi si një misteri i shenjtë na bashkon patjetër me Perëndin, edhe siç thamë më sipër, efikasiteti i misterit varet nga predispozita e besimtarit, por djalli patjetër që e urren këtë mister, sepse nëse njëri do pendohet do rrëfet sinqerisht, atëherë djalli edhe të gjithë energjia, pasioni i tij do largohen. Prandaj edhe djalli nxjerr pengesa
që ne të mos rrëfehemi. Dhe djalli përdor lloj-lloj mënyrash që ne të mos afrohemi për një rrëfim. Tregoi një herë një histori. Dhe kanë umblohen djajt, demonët kanë çfarë mjetësh do të përdorim kundër njerëzve që të mos afrohen tek misteret e shenjta dhe sidomos tek pendim rrëfimi. Atëherë u ngrit njëri prej demonëve dhe tha: "Do të shkoj unë. Do t'u them si ka Perëndi dhe Krisht shpëtimtar. Do t'u them se të gjitha janë të vërteta, por do t'u them se kanë shumë kohë përpara tyre." Këto fjalë shoqëroi me një vështrim mjaft djallëzor në sytë e tij. Shkoi ka i pari i errësirës djalli. Ti ke për t'ja dalë mban kësaj pune. Ky rrëfim alegorik tregon në mënyrë simbolike një nga marifetët më të mëdha të djallit, gjëra që i mbajnë njerëzit larg nga bekimet e mrekullueshme të rrëfimit. Por cilat janë këto? Njëra prej tyre që nxjerr djalli pengesë është shtyrja e vendimit për t'u rrëfyer. E sigurisht duhet të rrëfehem, por nuk ke pse të ngutesh, lëre nga java tjetër. Të vjen në kokë një mendim. Kur vjen java tjetër është po i njëjti mendim, që mbizotron në këtë mënyrë kalon javë, muaj, mund të kalojnë edhe vite, dhe përsëri njeriu nuk vendos të ndërmarr të kryejë rrëfimin. Fjalë më satanike se sa kam kohë përpara për të bërë rrëfimin nuk ka në botë. Një proverb i huaj thotë: rruga e së nesërmes të çon në qytetin e kurrës. Prandaj dhe rrëfimi nuk duhet shtyr asnjëherë. Kur ndjeni se ju rëndon diçka, pa vonesë shkoni tek ati shpirtëror dhe largojeni barrën që ju mundon shpirtin. Një mënyrë tjetër që i bën shumë njerëz të ngurrojnë dhe ta shynë rrëfimin është turpi. Oh, si do t'ja them këtë mëkat që kam bërë? Çfarë do të mendoj prifti për mua? Etjer. Por këto mendime nuk është e drejtë të na pengojnë nga rrëfimi. Çdo gjë që do t'i thuash atit shpirtëror nuk e habit atë. Ai qëndron në pritje për të dëgjuar mëkate. Nuk shkon për të përshkruar virtytet e tua. Nga ana tjetër, sa e sa herë ai ka dëgjuar ato që ti ke për t'i thënë, nuk duhet të friksohemi se mos na paragjykon prifti. Nga kush ke frikë se mos ekspozon veten? Mos ndoshta nga Perëndia? Vall, ai nuk i di këto gjëra Perëndia. Ke frikë nga prifti, por ai atë çast nuk është një njeri i zakonshëm, është përfaqësues i Zotit. Kur vetë Perëndia të pranon krahapur në rrëfim, kur ëngjët gëzohen dhe bëjnë fest për pendimin tënd, gëzim bëhet në qiell për një mëkatar që pendohet. Tha Zoti, kush do të guxojë të paragjykojë? Vepra e priftit nuk është të akuzoj dhe të dënoj, por të transmetoj faljen. Për këtë arsye ai qëndron në pritje në dhomën e rrëfimit. Prandaj nuk duhet të shqetësohemi se mos dikush krijon ide të keqe për ne. Përkundrazi, do të vlerësoj më shumë për sinqeritetin tënd. Do të vuaj së bashku me ty. Por atëherë nga se ke frikë se mos vallë gabimi yt bëhet i ditur në njerëz të tjerë, nuk bëhet fjalë. Ati shpirtëror është i lidhur me një premtim të shenjtë dhe shumë të ashpër, të mos i thot absolutisht gjë njeriu. Madje edhe vet duhet t'i harrojë ato që ka dëgjuar. Është e pajustifikueshme dhe qesharake të pohojmë se nuk rrëfehemi nga që kemi turp. Sigurisht duhet të na vi turp, por kur bëjmë mëkatin, jo kur shkojmë të marrim faljen. Kur të hynë diçka në sy dhe ke dhimbje, nuk thua: "Oh, kam turp të shkoj tek mjeku" ose "nuk shkoj, kam frikë nga gjilpëra". E së dyti, edhe sikur të kesh dhimbje për disa çaste, pas pak do të jesh mirë. Ndërsa po të mos shkosh, do të kesh dhimbje në vazhdimësi. Pra, edhe ne nga këto fjalë të shenjta, nuk do të ngurojmë, as nuk do t'i lëmë mëkatet si thuhet të zënë stres mbas stresi, sepse atëherë do të jetë akoma më e vështirë pendimi dhe rrëfimi, po më njëherë të vrapojmë tek mjeku shpirtëror, i cili vetëm anë të pendimit ton do të na jap falje dhe do të na ribashkojë përsëri me Zotin ton. Pra, edhe shumë njerëz besimtar që vinë në kishë, ne i themi në mënyrë të vazhdueshme: nuk mund të jemi të bashkuar me Zotin në qovë se nuk marrin pjesë në misteret e shenjta. Dhe misteret e shenjta janë jo të nevojshme, por të domosdoshme për bashkimin me Zotin. Dhe pa tjetër, sidomos para festave të mëdha, Krishtlindja, Pashka apo 15 gushti, pa tjetër është i domosdoshëm misteri i pendim rrëfimit. Nuk mund të ribashkohemi me Zotin vetëse me anë të pendim rrëfimit që quhet dhe pagëzimi i lotëve. E vërtet. Atë Manueli, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit. Të nderuar dëgjues, i kemi ardhur në fund të minutave permisionin për sot i fturi ditës. Ju falenderoj që na ndoqët bashkë, miru të gjofshëm.